dhe flasim pak për atë se çfarë pritet të ndodhë përgjatë këtyre 3 ditëve dhe konfirmim të Vladimir Putinit në kryet Kremlinit për një tjetër mandat, për mandatin e tij të 5, shumë e kanë cilësuar edhe Putin drejt kurorëzimit car. Megjithatë, flasim pak më shumë me Noela Mahmute, pedagoge, njohse shumë e mirë marrëdhënieve ndërkombëtare, mirë se vjen kënaqësi që jemi ne. Faleminderit. Noela, zgjedhje treditore të cilat kanë nisur sot në Rusi, bëjmë dot një parashikim apo vështirë se mund të kemi surpriza? Duke e ditur për kë flasim. Atëherë, për të bërë një parashikim në fakt në rastin e zgjedhjeve presidenciale në Rusi është shumë e thjeshtë, sepse tashmë dihet se kush është fituesi dhe kush do qeverisi për 6 vitet e ardhshme, prandaj që nuk mendoj që mund të ketë ndonjë surprizë që realisht mund të ndikojë në shoqërinë ruse ose në popullin rus ose përtej territorit të Rusisë. Çfarë do thotë për vetë rusët? Janë me miliona banor. Çfarë do thotë për rusët edhe 6 vitet e tjera me Vladimir Putinin në krye të Kremlinit? Edhe pse sipas mediave ruse, sipas edhe disa prej mediave ndërkombëtare apo sipas edhe vetë disa prej institucioneve ndërkombëtare, do të thënë siç është Fondi Monetar Ndërkombëtar, niveli i ekonomisë është i kënaqshëm, pra duke menduar një popull totalisht të izoluar nga pjesa tjetër e perëndimit, ekonomia, papunësia dhe pjesa tjetër gjithçka shkon mirë. Në fakt, si pas sondajëm, mendohet që ka një rritje të ekonomisë dhe kjo vjen edhe falë mundësimi përdorimit ose burimeve që ka Rusia, si që është gazi dhe nafta. Por në fakt, unë mendoj që lufta ka sjell pasoja si në mbar botën, sepse luftet fatkesisht sjellin probleme. Dhe mendoj që në 6 vitet e ardhshme unë nuk mendoj që mund të ketë ndonjë ndryshim real si në sferën politike, ekonomike dhe sociale në Rusi, por mendoj që ajo që rusët realisht mendojnë që mund të presin në vazhdimësi është përsa i përket situatës aktuale në Ukrainë, ku ata mendojnë përsi se nuk janë të hapur drejt ose të janë të kenë debat për luftën në Ukrainë. Unë mendoj që deri diku janë të do më thënë janë të pa ka shërbyer dhe si një lloj mund të shërbejë si një lloj referendumi këto zgjedhje për Vladimir Putinin, jo vetëm për të treguar ai forcën e tij si politikan, por edhe për të treguar që rusët me këtë vot mbështesin de facto Putinin dhe vendimin e tij për të luftuar Ukrainën? Gjithashtu, rikthehemi përsëri dhe kur flasim për sondazhet dhe këto të dhëna që ne kemi deri tani, shikojmë që në fakt Putini ka një rritje të mbështesëve të tij, sidomos në fillim në një sondazh që është bërë në fillim të marsit, ne shikojmë që është mbi 70% të popullsisë cilën mbështesin politikat e Putinit, çka do të thotë që ata në të njëjtën kohë mbështesin edhe luftën ose situatën në Ukrainë. Prandaj Putini ndërkohë edhe pse dukshëm pa rival të fortë, siç do të mund të ishte Aleksej Navalni, ka përballë tre sfidan, tre politikan, linja e të treja partive mbështet presidentin Putin. A ka nevojë rusët për këtë shfaqje që Putini i çon në zgjedhje, që votojnë brenda vendit, që votojnë jashtë vendit, për t'i treguar që ja, unë jam një lider që kërkoj votën tuaj, sondazhet nuk e nxjerrin në 99% fitues, për shembull, siç se shumë e krahasojnë edhe me mikun e tij Kim Jong-un, por kur ka 70% mbështetje, do thotë që nuk është diktator i nivelit Kim Jong-un. Në fakt, ne po të shikojmë edhe tre kundërshtarët, mund ta them në thonjë, sepse në fakt ata janë mbështetës politikave të Putinit dhe në të njëjtën kohë mbështetës edhe situatës në Ukrainë. Kjo do të thotë që ai është i vetmi kandidat edhe në këto zgjedhje, ashtu siç ka qenë në zgjedhjet më përpara gjatë dy dekadave të fundit. Dhe në të njëjtën kohë mendoj që Putini në fakt me këto zgjedhje do tregoj dhe se sa realisht të vërteta janë këto sondazhe për mbështetjen që ai ka ndaj popullit. Do kishte ndryshuar diçka nëse përballë do të kishte Aleksej Navalnin, nëse do të ishte ende gjallë? Mbase mund të kishte ndryshuar, por gjithmonë kjo duke parë sondazhet përsëri ngjilet në mëdyshje dhe ne kemi parë që gjithë historisë së Rusisë nuk është se kanë patur opozitar të vërtetë dhe rusët deri diku janë mësuar në një farë mënyrë me këto lloj zgjedhjesh në të cilët zhvillohen në Rusi. Dakor, po i tregon Putini ndërkohë një mesazh edhe perëndimit të mbar, sepse këtë herë nuk votohet vetëm brenda Rusisë, votohet online edhe për gjithë ata rusë që jetojnë jashtë vendit, por edhe në zonat
e aneksuar nga Rusia, jo vetëm në Krimea, 10 vite, prej 10 vite është aneksuar, por edhe në rajonet e tjera. Çfarë do thotë kjo? Po i tregon botës që de facto oni quaj të mijat, sa kohë edhe ata do të votojnë për presidentin rus? Këto zgjedhjet janë të veçanta, në fakt, sepse ne po ta shikojmë për herë të parë zhvillohen online, së dyti gjithashtu zgjasin 3 ditë, dhe në të njëjtën kohë, këto zgjedhje nuk kurse do të kenë monitorim nga si nga brenda dhe ashtu nga jashtë, pra do jenë deri diku zgjedhje që kryhen... Edhe pa kontestueshme. Shumë e vërtet. Kështu që në një farë mënyrë do të shikojmë që edhe votusit në zonat ose në teritorit e pushtuar nga Rusia, do të tregojnë realisht, ose Putin me këtë do të tregoj përëndimi që shiko se dhe ata kanë të drejtën e tyre legjitime për të shprehur vullnetin dhe për të shkuar drejt kutive të zgjedhjeve, çka në fakt do të tregoj edhe që ato janë pjesë tashmë e teritorit të Rusisë. Dakor, një nga akuzat e Putinit këto ditë ka qenë ajo e Amerikës në ndërhyrjes së Amerikës në zgjedhjet ruse, duket në fakt si deja vu nëse e mendojmë, nëse kthehemi pas në kohën kur Hillary Clinton dhe Donald Trump ishin përballë njëri tjetrit në garën presidenciale të 2016-s, kur në atë kohë akuzoi Rusia për ndërhyrje në zgjedhjet amerikane. Çfarë fiton Amerika duke ndërhyrë në një palë zgjedhje si këto, ku Putin nuk ka rival në garë dhe kur nuk do të ketë, ashtu si çti e përmendë pak më parë, asnjë lloj monitorimi, as të brendshëm dhe as të jashtëm. Është e vërtet dhe në fakt ne shikojmë që kur ka lider kundërshtar gjithmonë janë këto lloj acarimesh ose këto ndryhyrjesh që mund të flitet, por në rastin konkret unë mendoj që edhe për Amerikën vetë do jenë deri diku këto zgjedhje të veçanta, sepse unë mendoj që pas zgjedhjeve nuk do të ketë një telefonat urimi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe një pjesë të vendeve të tjera të perëndimore, siç ka ndodhur për shembull gjatë periudhës Obama ose dhe Trumpit, por unë mendoj që Amerika nga këto zgjedhje në fakt do shikoj se si perëndimore do veprojnë për sa i përket zgjedhjeve presidenciale në Rusi. Dakor, por çfarë do të ndryshonte nëse Donald Trump do të ishte presidenti i Shteteve të Bashkuara? Në këtë rast edhe pse në luftë do të kishte në mendimin tuaj një telefonat urimi? Zgjedhjet në Amerikë janë, siç e dim, në nëntor dhe kështu që unë mendoj që zgjedhjet në Amerikë do jenë shumë herë më të rëndësishme për rusët se sa ato që janë aktualisht, po zhvillohen aktualisht në Rusi. Dhe, sepse atëherë do të shihet fati i luftës. Do shihet fati i luftës dhe deklaratat që Trump i ka bërë, në fakt, ai madje ka deklaruar që brenda 24 orësh mund të kaloj në zgjidhje të konfliktit dhe normalisht kjo të ndikoj në situatën aktuale geopolitike në cilën vendet përballen sot. Edhe diçka të fundit, zonja Mahmudaj. Unë ju referova që në nisje që Vladimir Putini është drejt kurorëzimit car, me gjitha të ka sot pushtet absolut. Ku ndryshon presidenti Putin nga cari Putin? Në fakt, pa tjetër që më shumë se 2 dekada në pushtet dhe mendohet që me ndryshime që ka i bërë në pushtetut, normalisht janë është deri në vitin 2036, që ka do të thotë që ai po arrin këtë lloj statusi car ose i plot fuqishëm, dhe në të njëjtën kohë mendoj që ajo në cilën Putin kërkon gjatë periudhës së tij në pushtet është pikërisht për të vendosur ose për të krijuar një emër jo vetëm në historinë e Rusisë, por për te i saj, për të qenë si një figurë e rëndësishme në historinë ndërkombëtare. Kam përshtypjen që vetëm vdekja ndan Putinin nga pushteti. Po, mund të themi që është vështirë që mund të themi në të njëjtën kohë që mund të ketë mekanizme në të cilën kërkojnë rrëzimin e Putinit, sepse siç e tham, sondazhet tregojnë që ai ka një mbështetje dhe ai me këtë forcon akoma më shumë pozicionin e tij politik, jo vetëm në Rusi, do thosha, por gjithashtu edhe në arenën ndërkombëtare. Por ndërkohë, për një pasardhës apo një trashëgimtar, nuk dim ende asgjë, nuk kemi dëgjuar kurrë asgjë, as nga familjarët apo as nga njerëzit e tij më besnik. Është shumë e vërtet dhe nuk mendoj që edhe në të ardhme mund të flitet për diçka të tillë, sepse ne dim domethënë dhe kuptojmë qartë që gjithë pushteti është në duart e Putinit dhe kjo e bën, mund të themi, të vështirë për të patur një të opozitës, sikurse edhe një figurë të dytë. Megjithatë,
ne nuk e dim se çfarë realisht vënë ose se si vendet do përballen me realitetin gjeopolitik në të ardhmen, që mund të sjellë patjetër dhe ndryshime dhe që ne nuk mund të bëjmë një parashikim të tillë, por është e vështirë realisht ose të flitet për dikë që mund të zvetësojë Putin në vitet në vazhdim. Edhe diçka e fundit, nëse ma lejoni zonja Mahmutaj, se e thash pak më parë që dohet e fundit, por ju e njihni se si funksionon sistemi rus, keni studiuar vet personalisht atje. Nuk kanë rusët asnjë mekanizëm në dorë për të vepruar, për të reaguar, sepse flasim për një popullsim mbi 140 milion. Dhe Vladimir Putini është një i vetëm. Po, shumë e vërtet dhe ne thamë që në fillim që sondazhet tregojnë që ai ka një mbështetje nga populli vet, çka do të thotë që mekanizmat për të rrëzuar Putinin janë pothuajse zero, nuk ekzistojnë për momentin dhe në të njëjtën kohë mendoj që ne e kemi parë edhe gjatë zhvillimeve të fundit që në fakt ata të cilën protestojnë janë kanë fatin Aleksej Navalnit. Navalni dhe shumë vështirë që mund të ketë një kundërshtar të fortë që realisht mund t'i bëjë ballë dhe që vetë populli rus mund ta mbështesë, sepse siç e thash për sa i përket edhe debatit të Ukrainës, rusët qëndrojnë larg kësaj, nuk duan të përfshihen, sepse e shikojnë diçka ose i besojnë mund të them politikës ose strategjisë që ndjek Putini. Dakor, do shohim se çfarë do dalë nga këto zgjedhje, ndonse surprizë nuk kemi. Faleminderit shumë Nela Mahmuta, ishte kënaqësi. Faleminderit.